Vendimi i përçau nuk kishte diskutim që edhe në qofë se do ndodhte ndryshe ata të përçarë do ishin, pra çdo lloj vendimi ata i përçante, ata nuk kanë bashkim, sepse janë dy botë, njëra palë, Ali Bej, e frymzuar, i frymzuar nga qëndrimi i SBA-ve, është i pa, nuk ka negocim për pjesën e non gratas, pala tjetër e ka bërë tani më fakt fabulën e tyre që Ali Bej është shitur te Rama, pra ata nuk kanë asnjë shans bashkimi dhe vula ishte thjesht një artificë dhe ky vendim është thjesht një argument i Berishës që nesër të justifikohet në 15 maj për rezultatin që ne ishim të ndarë, na ndau Rama, nuk na dha vulën dhe kjo është arsye pse ne humbëm. Pra është kjo, ky vendim i ka dhënë një argument shumë të mirë doktorit për dalë dhe për të justifikuar dhe i herë në 15 maj. Por nga ana tjetër, ajo që dua të theksoj është që ky është një moment historik për të mos bërë si histerik dhe për të mos thënë që o bobo, Partia Demokratike mund të humbasi dhe mund të shpërbëhet, sepse ndoshta ka ardhur momenti që kjo të ndodhi.